Leva vosso, leva mi. Leva vosso, leva mi. Leva vosso. Për shkak të ndotjes enorme të ajrit në Maqedoni, në ditë vdesin 4 njerës, informuan sot ekoaktivistat. Në Nmotën, nuk po merret frym, ata sot protestuan kundër ndotjes së ajrit në Maqedoni. Igor Novevski, aktivisti shoqatës Shkupi Smogu Alarmi, theksoi se sipas informacioneve të Bankës Botërore, për shkak të ajrit të ndotur në Maqedoni vdesin 1350 njerëz në vit. Statistikat për pasojat dhe rreziqet nga ajri i ndotur në Maqedoni janë të tmerrshme. Në vitin 2014, sipas Ministrisë së Mjedisit Jetësor, kufiri i lejuar i prezencës së grimcave PM10 është i kaluar në të gjitha njësitë matëse në vend, përveç në Lazaropol. Lagjet, Lisiqe dhe aerodrom në Shkup janë në kampion të ndotjes së ajrit. Për vitin 2014, informoi Novevski. Si pas Ministrisë së Mjedisit Jetësor për vitin 2014, banorët e aerodromit dhe të Lisiqës kanë thithur mbi 200 ditë ajrë të ndotur me grimca PM10. Kërkojmë ajrë të pastër, më njëherë, tani dhe këtu. Ekoaktivistët u apërmendën institucioneve përgjegjëse se të drejtat e tyre kushtetuese për një ambient jetësor të pastër janë shkelur. Madje nuk është me rëndësi se kush ndot, theksuan ata. Dëshirojmë që ndotja të ndaloj. Nuk ekzistojnë arsyetime për mos marrjen e masave. Kur bëhet fjalë për shëndetin e njerëzit, ishte porosia e ekoaktivistëve drejtuar institucioneve kompetente. Me anë të një parodie, para zyrave të qytetit të Shkupit, i dërgua një mesazh krishtlindjesh kryetarit Koce Trajanovski. Ekoaktivistët kërkuan masa urgjente për zgjidhjen e ndotjes së skajshme të ajrit dhe sipas tyre institucionet kompetente duhet të mbajnë përgjegjësi, jo vetëm morale, por edhe penale.